para pak qastësh si president i vendit, përfundova një takim me të ngarkuarin e bashkimit evropian për dialogun Kosovë-Serbi, zotin Lajçak. Mund të konkludoj se bashkëbisedimi ynë dhe takimi në përgjithsi ka qenë një takim korrekt, konstruktiv, një bisedë hapur dhe tore në drejtimin e gjetjes e mundësive për arritjen e marrëveshjes finale në mes Kosovës dhe Serbisë, që do të nënkuptonte njohjen reciproke si dy shtetet pavarë dhe sovrane dhe me mundësinë që Kosova të antarësohet në organizatën e kombeve të bashkuara. Unë vazhdoj të besoj fuqishëm se që tjetë pjesë e vetme e Kosovës është që tjetë pjesë NATO-s dhe e bashkimit evropian, dhe në këtë drejtim bashkimi evropian natyrisht se duhet lëvizë sa më shpejt me çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën, sepse është vonuar shumë dhe po ndodh një padrejtësi e madhe dhe mund të them edhe ndeshkim krejt i padrejt për qytetarët e Kosovës, kur dihet se qytetarët e Kosovës kanë implementuar në tërësi institucionet e vendit të gjitha kriteret për që të ndodhë liberalizimi i vizave, madje ma tepër kemi implementu si institucionet standarde se gjitha vendet e tjetra jo në fazën e procesit të liberalizimit të vizave. Ndërsa, gjithashtu besoj fuqishëm se ka arë momenti që Bashkimi Evropian nga e që shodhe është aktualisht unik në mbështetjet e zotit Lajçak, të hidhet në tavolinë mundësia diskutimit për njohje reciproke, sepse në moment dhe duhet jetë pika pare marveshjes, pastaj çështjet tjera vinë me leht dhe jo të fillohet apo të vazhdohet me çështje teknike që kemi diskutuar dhe ridiskutuar tashe 10 vite në Bruxelles. Sido që tjetë, unë duhet besoj se vetëm njohja reciproke me standardet e përcaktuar në kornizën e marveshjes eventuale që mund të arrijet, mund të jetë mundësi e mirë, është edhe mundësia e vetme që garanton stabilitetin në rajon, fqinësin e mirë në mes të dy vendeve tona, si vendet pavarë dhe sovrane, dhe garanton pare mbi të gjitha të ardhmen evropiane, edhe të Kosovës, edhe të Serbisë. Edhe në takimi që kam zhvilluar ditë më parë me Lajçak në Bruxelles, kanë qenë po temat e njëta të diskutimit, e gjithashtu edhe në Washington, në takimi që kam zhvilluar me autoritetet e larta të shteteve të bashkuara të Amerikës, në takime jo formale, e gjithashtu edhe në Paris, pardje, shoh një koordinim më të mirë dhe nivel më të lartë, edhe të bashkimit evropian, të kryqendrave pra, edhe me shtetet e bashkuar të Amerikës, dhe kjo është një mesazh i qartë, i mirë dhe mendoj inkurajues edhe për ninë e Kosovë që të jemi sa më unik, sa më të bashkuar në këtë proces të dialogut për ballë Serbisë në mënyrë që të finalizohet ky proces sa më shpejt, sa më mirë me njohjen reciproke të Kosovës me Serbinë. Kjo do të mundëson të pastaj edhe zhvillimin ekonomik, edhe rritjen e mirëqenjes sociale të qytetarëve dhe natyrisht definitivisht nganimin e vlerave euroatlantike në vend. Ju faleminderit shumë.